Si për të mos u zgjatur më, ju i dhatë emrat tuaj, megjithatë do t'ju ftoj që të ndiqni një klip për të parë gjithë emrat që ju keni aluduar e për cilët keni folur gjatë këtyre ditëve. Ndjekim klipin dhe kthehemi këtu në studio. Kishim ndjesie qenit nominim. Nëse kisha presion, do isha zënë me të ekipi tim. Njëri nga ne do iki, jo Buçko. Do isha zënë me dikë që ta kemë më të lehtë eliminimin. Ndërkohë aty ishte edhe shoqja vet Rigelsa që e kapte datë topi. A je i tensionuar thashë po, sepse e pyeta unë. Okej, vazhdo. Në nominim. Dhe ti në atë moment më the Rigelsa nuk del. Shpresoj shumë të largoj mua. Pse? Dua të shoh çdo ndodhi sot dhe pastaj të di cilin personalitet do nxjerr. S'ka shansë të largosh ti. Në loja, po ta shofësh, përveç atmosferës shumë të mirë që ka, po ka dhe ato strategjit e para, ato qëndrimet e para personalit se cilin, se cilin. I kupton karaktere. Po, pa tjetë. Ta ja për jetë. Po shumë ti të më skualifikosh mua, unë ty tjetë ti, mos të bëhen që të thuash, se poshtë, si e bëri këtë më skualifiko, për qaj bëra më, mujnë më të të të. Kusë do tjetë e që do largohet më kupion, në më zdo shumë. Nuk e di si është puna votimit edhe... Se di si është jashtë e para. Nuk e di që popularitet e kena fitu, që kena figurë është kena ndërtu... Personat që janë në grupin tonë, janë ndërsa të grupi këtyre, duke marrë parasysh popularitetin... Pra, arrin dhe dalash. Arrin, i për masë për jafusën të fotos të dalin të premtën dhe bërë në një shqipërsa mërmenja, kjo është ideja. Kush me nga se i? Në grupi juje? Po më pak popullarë është Rigelës. Një unë njofë qili edhe, po do votoj Rigelës, në grupi më zdalë. Nuk ka lidhe se qa jemi jashtë, me qa bëjmë të bërë. Më të sjellë është pavarotin e të dështoj. Po është grupi jo në nominim, pësë është grupi këtyre. Rigelës është të rizikuar. E patë klipin besoj, dëgjuat dhe emra që u lakuan, ka ndo njëri prej jush për shtuar diçka? Me hek. Jo, jo. E Dionis? Vesh me hek në e gjohë për jetë. Do shta mund të flasun. Po. Në fakt, Rigelsa, ka qënë mbrapa meje, jo gjithkonë, sigurisht, në punët e shtëpisë. Është pak demodet që të quash që bën punë shtëpije, që të kesh një gjendë të mirë në disa personazhe, jo në të gjithë personat që ne jemi këtu. Rigelsa është shumë edukuar dhe shumë e sjellshme. Në moment kur i thua për të ndihmuar, ajo është aty në sekond. Bashkë me Baby Jean. Pa jo tjetër me të bardha. Gloria ka një gjë. Dhe do që të diskutoj, të bëj mua bete, dhe është një gjë shumë mirë të gjë. Të zë nga mua bete, nga diskutimet, gjithmonë, për diskutimet konstruktive, që ne të flasim dhe diskutojmë. Por, unë, kur kam kaluar, nuk është se kam dëgjuar në një mua bete bukur. Pasa këtu fundi nuk jemi asë për Dostojevskin, asë për Einsteinin. Jemi për të gjithën e fermës, duke filluar nga punët e fermës, punët e shtëpisë, deri në debatet me njëri tjetrin. Mariana, e kuptoj logjikën që po ndjek, po në asnjë moment, asnjëri nga skuadra kundërshtare nuk përmendi emrin tënd, edhe pse ti je në kryet të punëve të shtëpisë dhe mirëmbajtjes së gjës. Jo, unë po jap... Për nga ku të kam ndjekur nga mbrapa dhe Rigelsa? Pa tjetër, nuk do thoja unë për emrin tim, edhe ta thonë nuk. Nuk është nëjë problem. Ore, unë mund të këtë publiku, unë se kam i den, mund të kem dalë demode me këto punët e shtëpisë që bëj. Po, unë nuk ridot. Mariana, nuk e kështë halin të Rigelsa, e kështë halin të unë që nuk përnoj shumë herë të bëj punët. Ja, se ta vetë. Me thënë të drejtë, me thënë të drejtë, kam bërë ashtë shumë sa që... Jo, po, kam bërë ashtë shumë sa s'kam që bëj më, se kësha ndenjë një shpik, kësha bë punë të mami ime, se në ka nevojë. A shtu është ke shumë të drejtë. Ne këtu imi për të gjitha, Rigelsa është përmundur nga gjithë grupi që duhet iki, pikërish se kanë ditë vetëm brapa të jo. Jo, ke gabim. Jo, mos do shta nga zërin e unë. Êshtë mendimi. Rigelsa nuk është të iskonek me ju. O s'ke nëve me folë ti, është mendimi. Rigelsa për punët e firmës, Rigelsa për punët e firmës nuk e qithua, sepse edhe duke qenë që është rritur vetë. Por ju me atronin e formatin tjetër, që duhet me po debatume. Punët e firmës asun si kam linë asgjë mangut.
për punët e shtëpis janë të gjithë. Duhet të jetë secili të marrë përgjegjësi për gjërat e vet. Dgjoj, e di Gloria, e di çfarë do të më thuash edhe një herë atë që ti nuk e ardhur për punë shtëpi këtu, se po ti ishe ashtu do të qenë në shpintatet që bë punët. Ti ke ardhur për femën këtu, edhe si ke për të kaluar në ato 16, unë dy veta jam shtëpi dhe o zoti masi bëhet shtëpia. Po 16 veta, si do kalosh ti? Unë i pastroj fëmijët, i pastroj fëmijët, se cilët të mbaj përgjegjësi për gjërat e veta, dhe shtëpia do jetë një mrekulli. Po kupton që nuk je korrekte me këto gjërat që thua. Jo, jo, nuk është normale. Ti thua që kopive ti rrënçat, do ta nxit, do ta marrësh ti rrënçatën dhe Albano që piu gjë rrënçata, nuk mundet Albano fal me i prekar. Në primin e kanë. Albano duhet marrë vetë. Emrat që bëja. Primi sot jam një ndër ato persona që si bëj. Çka ka ndryshuar? Nuk mund të çohem 10 herë në ditë. Dhe mos sa kemi dem fare vetëm të laj banjën 10 herë në ditë bjella. Jo, nuk po 10 herë. Unë nuk kam marr tu të bëj vetëm punë shtëpi, unë bëj dhe bëj mjaftueshëm. Në rregull, në rregull. Secili nga këta, sepse nuk mund të ecim me akoma me kohën që meshkujt të rrinë dhe femrat duhet të punojnë për pislliqe që mund të bëjnë dhe djemt këtu. Secili, po pastroj gjën e vet ose të ulemi të diskutojmë ditën e hënë dhe ditën e marrë diçka tjetër. Yes, yes. Individ që po bashkëtojnë në një hapësirë, dhe po ndajmë pothuajse çdo gjë me njëri tjetrin, përgjegjësia është jo vetëm personale, por dhe kolektive. Kështu që tregohemi pak më uniform, i lëm këto pretendimet absurde se cili merr vetën se e dim që jo gjithmonë secili merr vetën, po të bëhemi pak të mbaroj. A mos se i bëj gjitha on vetëm mos u dini. Çdo thot. Le të mos ta prishim, mos ta prishim harmoninë e grupit. Mos i bëj vetëm mos u dini. Të jesh më, fol për vetën. Le të jemi pak më njerëzor. Të jesh. Jo të jemi, të jesh. Le të jemi pak më njerëzor. Të jesh. Gjithsesi unë e dash opinionin tim dhe isha shumë e qartë. Mjafton. Në rregull do të jetë publiku ai i cili do të votojë. Ja kjo është. Ne do të vendos në fund. Mbyllim lidhjen me arenën. I lëm fermerët tanë në diskutime që duket sikur tani kanë filluar të nxehen paksa. Shiko Fioral, ne nuk duhet të harojmë, pavarësisht fermës, kënaqësisë që të prodhon natyra, faktit që duhet të merren me punë, po secili ka personalitetin dhe karakterin e tij. Dhe unë mendoj që më shumë se strategjit, tani fillojnë spikasin karakteret. Mm-hmm. Gilsa është një natyrë që është më e tërhequr, nuk e kërkon protagonizmin. Albano ka protagonizmin vetin, e ka në gjak, sepse është aktor, është komedian, është aty gjithkohës. Kështu që këtu dallon Gloria ka një temperament më të shfaqur. Pra, ne po fillojmë të dallojmë edhe karakteret njerëzore dhe kjo është shumë e rëndësishme. Ashtu si kurse, nuk jam dakord edhe me Besin kur thotë mos t'ja prishim harmoninë. Ka diçka, debatin e intereson, sepse janë natyra të ndryshme njerëzore, i perceptojnë gjërat ndryshe, uniformiteti mund të jetë në punë se cili angazhuar, por në anën karakteriale, një debat i shëndetshëm dhe i mirë, i cili shërben dhe funksionimit mirë të fermës, por edhe strategjive të tyre, do të ishte i mirëpritur. Por kam përshtimin këtu jemi në zbulimin e karaktereve. Çka thon pak më bruto, është e pamundur që në një bashkëtesë ku janë kaq shumë karaktere, të mos ketë ngacmime apo të mos ketë përplasje, sepse dhe nivelet janë të ndryshme. Fundja, ne edhe nënë e babë që na bën kokën, nuk jemi gjithkohës 100% dakord me atë që thon. Gjysmë ore bisedë, natyrisht do të kalojmë te gërvëret normale, sepse kanë bënë me personalitetin, natyrën është. Armina. Po, njohim. Po, un fakt e gjetë pak të nxjerrur situatën se ne dy primet e tjera i kishim dalë lule, i kishim paqe dhe dashuri në botë. Po. Dhe shumë mirë që i kishim, po dhe kjo është okay, jo është pjesë e bashkëtesës, duke qenë siç e tha Sonia janë shumë veta dhe tani po spikasin karakteret. Por unë doja të thëja një gjë për Rigelsën, sepse ajo thotë që nëse mua s'më pëlqen të flas, pse duhet të më gjykoni ju? Të jesh në bashkëtesë dhe në një garë me kaq shumë veta, sigurisht që duhet të ketë ndërveprim. Do të thënë në momentin që ti hyn dhe e merr përsipër një garë të tillë, ti pa tjetër që duhet kesh ndërveprimet të tjerët, pa tjetër që ti duhet të bisedosh. Biseda aty brënda është qelsi. Pra komunikimi me njëri tjetër është qelsi. Mënyra se si, ne, se si ato e tregojnë veten është arsyeja pse është krijuar ky eksperiment, le të them. Dakor, a mundem të shtoj edhe diçka tjetër? Mos ndoshta Rigelsën e penalizon pak fakti që ajo nuk i njeh personalisht personazhet. E ka thënë në episodet e shkuara që unë i njoh shumë pak, jam pak e ndrojtur që të krijoj kontakt me ta. Ndoshta në karakter i penalizon në karakterin e vet, ndoshta duhet të jetë pak që i duhet thënë banorëve, duhet të jetë pak më shumë
tolerancë nga ana tyre për t'i dhënë mundësinë që ajo të çlirohet dhe të komunikojë. Ata janë në dieni të kësaj gjëje. Dakor, janë në dieni, por problemi është që nuk po e bëjnë. Dhe rezultati është ky që po flasim tani. Jo vetëm që s'po e bëjnë, por aty janë të gjithë mbledhur grup dhe kanë thënë vetëm një emër, sepse me njëri tjetrin gjenden shumë mirë dhe kanë thënë vetëm një emër. Tani në momentin që ajo ndodhet në këtë pozitë dhe ajo duhet kuptojë që nuk munden kaq shumë veta të drejtohen vetëm tek një emër. Pra ka diçka që nuk shkon në mënyrën se si ajo po e bën lojën deri në këtë moment. Ose është e përjashtuara nga rrethi shoqëror, e tha me të drejtë dhe Fjoralba. Do të thonë, Rigelsa është ajo që një më pak është brenda këtij integrimi, duke qenë se këtu kanë bizotuar harmonia, miësia, njohja, mos harojmë, kemi të bëjmë me personazhe shumë interesante dhe të njohur, vërtet personazhe të njohur. Po, po. Kështu që Rigelsa është, si thua, e përjashtuara. Në fakt, ky lloj presioni mund t'i bëjë mirë Rigelsës, nëse do të jetë një fermere, inteligjente dhe ta. Ky lloj presioni mund t'i bëjë mirë. Ta kthejë në funksion të saj. Do ta shohim se si do ta gjykojë dhe publiku.